Tre muaj pasi u kapën nga policia duke shpërndar pako u shqimore të cilat rezultoj se u dhanë të disa e qytetar në kombim të votës në shkoder, struktura e posat shme antikorupcion në byllu jetimet dhe qoj në gjukatën kundë korupcioni dhe krimit të organizuar tre punon si të bashkiz shkoder. Si pas pak, është bërë kërkesa për gjukim për drejtoj në ujësielsit dhe tre punon si të bashkiz. Ergjus i vziko, Arvit Bushati, Petri Dyli dhe Mhil Volaj akuzon për veprën penale korupcioni aktiv në zgjedje. Punojnësit e bashkisë u kapën me 50 pako me ushime në një furgon.